Në fillim të mbledhjes, kryetari I Këshillit të Komunës së Kërçovës, Aqif Mehdiu, I përshëndeti këshilltarët dhe u shprehu mirënjohje për kontributin e dhënë për këto 4 vite. Faleminderit shumë të gjithëve këshilltarëve. Na sitë sovjetnici. Pa marr parasysh çfarë partie. Me rasti kanë apo politikë partia për bashkëpunimin 4 vjet që kemi qenë bashkë. Kryetari aktual I Kërçovës, Fatmir Dehari, në fjalimin e tij u shpre se këshilltarët kanë qenë të përkryer në diskutime, në çasje si dhe në punë. Keni qenë të përkryer në diskutime, në çasje, në punë, gjithë të 23, si të 23, por edhe 23 të tjerit të mandatit parë, në I 23 të do të rekon mandat, do të jeni në bamendjen e qytetarëve të Kërçovës. Këshilltarët I dhanë dritje Këshillit propozim programit për mirëmbajtjen dimrore të rrugëve dhe rrugicave në komunën e Kërçovës për vitin 2021-2022. Më pas, këshilltarët I dhanë pëlqim propozim vendimit për përgatitje të planit detal urbanistik për lagjen Qiflik. Me shumicë votash u miratua edhe propozim vendimi për dokumentacionin urbanistik për fshatin Kleonec të Kërçovës, ku në këtë fshat është përfshirë një objekt pa leje.